Njësasi tritoli dhe disa granada u gjetën mbrëmjen e së martës në qytetin e Vlorës. Është pikërisht kjo godina e brektisur aty ku mbrëmjen e djeshme policia e Vlorës ka gjetur një çantë dyshimt brenda së cilës ndodheshin 30 kallëp lëndë plasë tritol, 4 granata dhe 2 ndezës granatash. Policia ndërkohë vion hetimet sa i përket identifikimit dhe kapjes së autorit. Duket se një telefonat në sallën operative të policisë ka vënë në lëvizje një grup shërbimi, pasi në lagjen i sa boletini një person dyshohej se po transportonte lëndë të kundralishme. Fillimisht dyshimet lidheshin me një sasi droge, por shërbimet e policisë kanë bllokuar hyrjet-daljet e zonës dhe në një shtëpi të braktisur kanë mundur të zbulojnë rreth 3 kg lëndë plasës së tritol dhe disa granata. Personi dyshuar, me sa duket, ka mundur t'i shpëtoj policisë, pasi nuk është arrestuar. Nuk dihet nëse këto lëndë plasëse, si tritoli dhe granada, do të përdoreshin për ngjarje kriminale. Kujtojmë që vetëm pak ditë më parë, dy të rinj nga veriu i Shqipërisë u arrestuan në qytetin e Vlorës, teksa mundoheshin të shisnin disa mina të telekomanduara.